Gjashtë ministra teknik dhe zëvendës kryeministri Aledin Amandia kanë paraqitur dërheqjen nga qeveria Rama. Burime kanë bërë të ditur se shkresat janë dërguar me post dhe elektronikisht në kryeministri, teksa Amandia si kreu i task forces ka dorëzuar edhe raportin me shkeljet e konstatuara gjatë fushatës, me largimin e zëvendës kryeministres Aledin Amandia dhe ministrave Dritan Demiraj, Helga Vukaj, Mirela Karabina, Gazmend Bardhi, Gjuljeta Kërtusha, Arben Beqiri, në detyrë do të jenë zëvendës ministrat. Edhe pse kushtetuta përcakton se titullari nuk largohet deri në zëvendësimin e tij, vetë ministrat prej kohësh kanë nisur delegimin e kompetencave. Përsa i përket raportit, mësohet se prej qeverisë konsiderohet proceduralisht jo korrekt dhe i paligjshëm. Kjo me argumentin se nuk është diskutuar dhe miratuar në mbledhjen e task forces, sipas parashikimeve të VKM-s, e cila e legjitimoi task force-n dhe përcaktoi funksionet e saj në zbatim të marrëveshjes Rama Basha. Burimet pranë qeverisë bëjnë të ditur se task force është krijuar mbi bazën e një VKM-je dhe në përbërje është më e gjerë se sa ministra teknik, ndaj dhe argumentohet se çfarë duhet të diskutojë apo votojë në task force. Fakti që ky raport nuk është diskutuar në pjesëmarrje të plotë e bën atë të paligjshme. Gjithsesi pritet që në 27 gusht Partia Socialiste të mbledhë asamblen e saj ku do të diskutohen zgjedhjet e 25 qershorit, por po ashtu edhe strategjia për mandatin e dytë qeverisës.